Besimtarët musliman kanë nisur kremtimet për festën e Fitr Bajramit. Manifestimi qendror kushtuar kësaj feste është mbajtur në bulevardin dëshmor të kombit, ku mijëra besimtarë janë bashkuar faljes së namazit të Bajramit që nisi në orën 6:06 minuta. Gjatë ligjëratave të mbajtura me këtë rast, kryetari I komunitetit musliman shqiptar Skënder Bruçaj përcolli mesazhin e kultivimit të tolerancës, dashurisë ndërnjerëzore dhe humanizmit. Bajrami është koha për të hapur zemrat tona, për vëzit tanë, për miqt, fëmijët dhe për të gjithë ata njerëz që kërkojnë interesin dhe kujdesin tonë. Bajrami është koha ku ne ndajmë me të tjerët lumturinë, gëzimet, mirësitë që na e ka dhuruar I malli Zot për të qenë më afër fitimit të kënaqësisë së Tij. Zoti e ka veçuar Bajramin si moment gëzimi, prandaj neve na takon ta vlerësojmë në këtë mënyrë, duke përfituar nga përkujdesja veçantë hyjnore që Zoti I Madh ka ndaj nesh në këtë ditë Bajrami. Unë I lutem Atij dhe ju ftoj edhe juve të lutemi së bashku për më shumë paqe, begati, gëzim e harmoni, për shurjen e luftrave dhe konflikteve anën ban globit. I lutem gjithashtu Allahu të mbush zemrat tona me ndjenjat e dashurisë dhe mëshirisë, respektit dhe mirënjohjes. Ndërsa nën kryetari I Bujar Spahiu tha se festa e Fitr Bajramit është një rëndësie të veçantë për besimtarët që kanë agjëruar muajin e Ramazanit e që kanë shprehur për kushtimin ndaj krijuesit të gjithësisë. Tashmë ata presin shpërblimin e madh pas sakrificës së agjërimit të këtij muaji. I lutemi Zotit të lartësuar që këtë ditë të begat ta bëj mirësi dhe begati për mbar njerëzimin dhe për besimtarët që ata kanë përjetuar këtë muaj duke agjëruar dhe duke u kthyer Zotit, kur ata I kanë vënë fre egoizmit tyre, I kanë vënë fre gjitha smundjeve shpirtërore që të çojnë drejt rrugës së shejtanit dhe rrugës së djallit dhe janë afruar sa më shumë ke Zoti I lartësuar. Se çka përgatisni ju për veten tuaj, çdo mirësi që keni bërë për të mirën e njerëzimit, për hir të Zotit, për kënaqësinë e Allahut xhaleshanuhu, patjetër që ajo është një mirë në anën e Zotit shumë e madhe. Dhe me një shpërblim shumë të madh, u astaghfirullahe dhe kërkoni falje Zotit të lartësuar, inna Allahe ghafur rahim, me të vërtet Allahu është falës dhe është më shiplot. Myftiu I Tiranës, Ylli Gura, u ka rikujtuar besimtarve se e ka në obligim që krahas kryerjes së riteve fetare, gjatë jetës së tyre gjithnjë të respektojnë familjen e shoqërinë, si dhe të kenë një përkushtim të veçantë ndaj të varfërve dhe njerëzve në nevojë. Çdo agjërues dhe agjëruese, përpara se të gjende vendin e mirë merituar në këtë bulevard, ku janë ne sot muslimanët e botës në gjithë të globit, në këtë sofër bujare të Bajramit, nuk ka harruar që përpara se të vijë këtu të përmbush porosinë e dërguarit të madhit Zot xhelaluhu xhelashanu, Resulullahit Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, qoftë që edhe nga hija e tepricës së pasurisë të gëzoj një zemër, të gëzoj një shpirt, të vllajt vet, të fqinjit vet, të ati që është nevoj në pragun e derës, apo diku më larg në qytet, apo në fshat ku mund jetoj. Mira besimtar që kishin mbushur bulevardin dëshmorët e kombit, falën namazin e Bajramit në ndrejtimin e kryetarit të komunitetit musliman shqiptar Skënder Bruçaj. Besimtarët muslimanë e presin me mjaft gëzim festën e Fitr Bajramit. Ata gëzojnë në familjet e tyre e më pas bëjnë vizita tek njëri tjetri me urimin që vitin tjetër Bajrami t'i gjejë më mirë. Bajram po shumë më mirë, edhe inshallah është gjithmonë kështu gëzuar. Shqipëria të ketë një ditë mbar edhe për gjithë presin e ashëm. Edhe I lutim gëzuar për shumë vjet të gjithë Shqipërinë. Fitri Bajrami ani kënaqësi e madhe që kemi agjëruar Ramazanin një muaj ditë e na ka për Zotin lehtë e marë e shala gëzuar e për shumë vjet me gjithë rininë edhe pleshninë. Së përlisë pashen, harmoninë, lumëtorinë, çdo gjatë mirë. Gjithë besimtarët muslimanë zor Fitr Bajramit. Gëzimi më të madh, festa më të madhe për besimtarët këto shëndosh, sidomos pas këtij muaji të madhdhurshëm të agjurimit që e sakrificës që agjuruam dhe bëm. Ky është festa, gëzimi më I madh që ekziston për neve. Fitr Bajrami reflekton veçoritë më të mira njerëzore e fetare, që bazohen në moral, mëshirë dhe mëshuri, drejtësi, ndershmëri, falje, përkushtim, sakrificë, durim.
Çdo besimtar musliman mundohet të zbatojë principet e kësaj feje që I garanton njeriu lumturinë në këtë botë dhe prehjen në botën tjetër pranë Zotit të botëve.